kanë ardhur nga Kosova në Velipoje për të interesuar për sezonin e plazhit, pasi janë të vendosur që t'i bëjnë pushimet në bregdetin shqiptar. Shpresojnë për këtë, nisur nga fakti që situata e pandemisë është lehtësuar dhe pushimet do të mund të bëhen pa shqetësime. Është kjo arsye që qytetarët nga Kosova pritën të jenë të shumtë këtë sezon për pushimet në bregdetin e Shqipërisë, duke filluar nga plazhi I Velipojes. Na nuk do me ta bo qefin të ashtu këty si kemi arë këtu, por na kur, po s'kemi pas mundësi në kohën e nverit, gjërgjit e nverit, më ardhë e me vizitu këto vende. A tashti, ti sa të dush, unë në viti 4 se vi këtu, e në ulqin shkësha. Në ulqin edhe në Kroaci kom shku ma shumë. Se unë kom përnu 40 vite në Zvicër, po për vantimin edhe për këtu, unë këtu është gjeneti. Sigurisht, Shqipëria është një prej bregdeteve sparit më të mira, po edhe më të lira. Nuk është kushti është si janë të lira. Kushtet janë të mira, hotelet kushtet e mira, kështu që besoj që Kosovart si vjet do të ketë. Këtu I ka bukurit natyrore më të bukrat, s'ka për mund botë, pa dhe në botë I ka, se dy I ka, ham detin, ham vjeshken. Sezonin veror të vitit të kaluar për shkak të pandemisë COVID-19, frekuentimi I plazheve dhe në vendin tonë ishte shumë I pakët se zakonisht, përveç qytetarëve vendas, ishin qytetarët nga Kosova që edhe në këto kushte patën një ndikim të konsiderueshëm që të ruaj vazhdimësia e sezonit turistik në Shqipëri. Këtë vit, fatmirësisht ka një situatë krejt tjetër nga vera vitit të kaluar, falë dhe vaksinimit, ndaj besohet se rikthimi masiv I pushuesve në plazhin e Velipojes, në hapësirën e të cilit kapaciteti ditor arrin deri në 150.000 pushues, ajo që mbetet të ndërhyet sa më parë është pastrimi I plazhit, problem për të cilin ka përgjegjësinë kryesore Bashkia e Shkodrës.